Kompanitë e huaja kanë më së shumti ndikim në punën e qeverisë, është perceptimi i qytetarëve. Mbi 72% e tyre kanë thënë se gjatë një ankete të bënë nga qendra për kërkime dhe krijim të politikave, se kompanitë e huaja që investojnë në vendin tonë kanë ndikim më të fortë ndaj ekzekutivit. Në sytë e qytetarëve ndikues në rolin e qeverisë janë jo pak edhe deputetët 68.2%, biznesmenët vendas 62.3% dhe komisionet parlamentare 56.5%. E veçanta e këtij sondazhi është se mekanizmi institucional për mbikëqyrjen e punës dhe të ligjshmërisë, enti shtetëror për revizion, nuk gëzon shumë besim kundrejt disa subjekteve të tjera. Vetëm 23.1% e qytetarëve e përcentojnë ndikimin ndaj qeverisë që ka HR.